Ashtu si s'po thonim edhe pak më parë, inteligjencën artificiale e gjejmë tashmë të lakuar kudo. Sigurisht nuk mund t'i shpëtonte dhe diskutimeve tona në start, për të folur edhe për të kuptuar kështu ku po shkon inteligjenca artificiale dhe sa mund ta përvetësojmë ne. Dhe patjetër unë në këtë rast marr ekspert të fushës për të folur edhe për të diskutuar më gjatë, për të kuptuar të gjitha sekretet e inteligjencës artificiale dhe ta kemi kështu tërësisht në zotrimin ton, kështu që un kam shumë kënaqësi që këtë mëngjes ta nis me Fationa Muratin. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën dhe kënaqësi ta nis ditën me ju. Është gjithmonë kënaqësi edhe për ne dhe sigurisht për shkak se bëhet fjalë për një tematikë shumë të diskutuar. Sa po e ndihmon fillimisht inteligjenca artificiale marketingun, duke qenë se kjo është një nga fushat e tua në të cilat po shkëlqen? Në fakt ka nisur shumë më përpara, 2 vite kemi që diskutojmë për inteligjencën artificiale dhe e ka ndihmuar dhe e ka ndihmuar shumë. Na ka ndihmuar që të marrim vendime më të sakta, më të shpejta dhe të targetojmë më mirë klientët për bizneset që menaxhojmë. Në çfarë mënyrë na ndihmon? Për shembull, nëse ne nuk kemi një ide për të bërë një strategji, pra kemi për të bërë strategjinë e marketingut për një X biznes dhe nuk kemi ide për momentin, si mund ta kemi kështu në shërbimin ton dhe të na bëj kontentin mbase jo tamam fiks gati, por të na sjell disa ide? Mjafton prompti, është ajo çfarë ne i dërgojmë ChatGPT-s, mjafton ta formulojmë atë sa më mirë me detaje dhe t'i japim sa më shumë informacion rreth biznesit dhe çdo gjë e kemi gati pastaj. Por nuk duhet harrojmë gjithmonë që do të jetë dhe pjesa e feedback-ut ton ose i njohurive që ne kemi ose çfarë ne duam të përcjellim nëpërmjet atij prompti ose nëpërmjet strategjisë që duam të bëjmë për një muaj ose për një afat më të gjatë. Nëse doni tani fjalë, tamam se si duhet i shkruani ChatGPT-s në këtë rast, ai është që na ndihmon dhe është i pari që edhe unë sugjeroj që të përdoret jo vetëm për marketerët, por edhe për industri të ndryshme. Fjalia e parë është që t'i themi atij ose ta vendosim në rolin e social media manager ose të një menaxheri të rrjeteve sociale ose të content creator. Edhe mund t'i themi më së shumti në anglisht e përdorim ne personalisht sepse në shqip akoma ka nevojë që të përmirësohet. T'i themi act like a social media manager, do të thonë vepro si një menaxher i rrjeteve sociale ose i themi ti je një menaxher i rrjeteve sociale me shumë vite eksperiencë. Mbasi kemi thënë fjalinë e parë dhe kemi pozicionuar në rolin e tij, ai pastaj mund në fjalinë e dytë i japim dhe themi që na duhet të krijosh një plan kontenti për këtë biznes, japim dhe industrinë që kemi nevojë për të ndërtuar kontent dhe më bëj një plan një mujor për këtë biznes. Fjalia e tretë, hapi i tretë që është, duhet të shkruajmë krijo, bëj pyetje, na bëj pyetje derisa të marrësh të gjithë informacionin që të duhet për të ndërtuar këtë plan kontenti. Do të thonë to janë tre hapat e para që duhet të ketë parasysh çdo biznes po dhe çdo përdorues kur përdor ChatGPT-n, sepse do i ndihmoj që të japi rezultate më të mira. Pra ata që janë në një farë forme të pakënaqur janë sepse mbasi i bëjnë pyetje në mënyrë të menjëhershme, bëjnë një plan biznesi për X kompani për shembull. Kështu që këto janë tre hapat kyç që duhet të kemi parasysh. Mënyra se si duhet të drejtohen ChatGPT-s për të marrë atë më të mirën e mundshme. Edhe për sa i përket jo vetëm ChatGPT-s, por edhe tulceve dhe mjeteve të tjera që kanë në treg, gjithmonë kryesorja nëse do të marrësh diçka të mirë është që ta formulosh sa më mirë atë fjalinë, të japësh sa më shumë informacione rreth asaj se çfarë do të marrësh. Deri ku arrin të shkojë jo vetëm ChatGPT-a në këtë rast, por edhe të gjitha që janë munduar të jenë kështu dhe të na lehtësojnë jetën me anë të inteligjencës artificiale? A mund të masin audiencën? Çfarë mund të arrijnë të bëjnë ata? Në fakt është zhvilluar shumë edhe në rrjetet sociale mund të shohësh që një imazh e kthen në video, mund të shohësh që e njeh shumë mirë nëse ke një database ose një Excel plot me të dhëna për klientët, ai arrin të t'japi rezultate se si do sillen këto klient në muajt e ardhshëm ose çfarë do kërkojnë këta klient në muajt e ardhshëm. Për sa i përket pjesës së biznesit, pra analiza e të dhënave është më e mirë dhe gjithashtu për bizneset ndihmon në targetimin e këtyre personave duke vjedhur gjatë gjithë kohës këtë informacionin, është më e thjeshtë për të bërë një strategji ose për të bërë një plan për t'i tërhequr ata. Përveç pjesës së videove, së fundmi është bërë shumë virale dhe pjesa e janë disa statuja që kthehen dhe flasin ose domethënë pjesa e lipstick, domethënë pjesa e të folurit ti bëj gjërat që janë statike ti bëj të flasin. Pra ne morëm vendin e punës. Avash, avash, do të thënë çdo gjë është po avancon me hapa shumë të shpejtë dhe nëse më përpara AGI, që është ajo inteligjenca artificiale që mendohet që do jetë mbi çdo njeri dhe mbi çdo person, mendohet që ishte në vitin 2034 që do vinte, por me avancimet që po shohim do jetë dhe më shpejt. Edhe në fusha të caktuara, si mund pjesë mund të përmend pjesën e filmave me anë të aplikacioneve të ndryshme, po realizohen skenare thjesht të krijuara me inteligjencë artificiale. Është për të trembë
tepër dhe për të kënaqur në të njëjtën kohë. Unë faktikisht doja ta provonim këtë, por mbase e lëm për pak më në fund. Ndërkohë doja të dija, duke qenë se ke një eksperiencë të gjatë edhe në fushën e marketingut, a mendon që arrin të gjeneroj ide kreative që ne mund të na bëjnë punë vërtet përpos faktit që mund të jap një farë direktive apo të të jap një farë indicie për idenë që ti mund të sjellësh, apo mund të sjell vërtet idenë kreative që ti vërtet të duhet? Nuk ta sjell idenë kreative nëse ti nuk i jep informacionin e duhur. Kjo është dhe pjesa që ka shumë diskutime në fakt dhe janë ndarë në dy sonde, mund ta themi. Është një anë që janë ata që mendojnë që inteligjenca artificiale ndihmon dhe do jetë me shumë hapa të mira, dhe është ana tjetër që mendojnë që akoma e kanë frikë, mendojnë se është një flusk, do ikë shumë shpejt. Dhe le të themi që pjesa e inteligjencës artificiale nuk është se do e shuaj kreativitetin ose të pengon të krijosh strategji ose fushata shumë të mira, përkundrazi të ndihmon të bësh më kreative. Unë e vëri te puna ime e përditshme, mund të kem disa ide kryesore, mjafton t'i jap ChatGPT-s, ai më jep edhe ide të tjera dhe nga gjithë ky, si thua, informacion, mesazh, mua më vijnë akoma ide të tjera, domethënë ma ka shtuar kreativitetin sesa ma ka ulur ose më ka bërë të jem thjesht një person që vetëm shkruaj aty dhe marr atë informacionin. Her pas here ka komente të shumta, siç po thoja, që janë të ndarë në dy grupe dhe ka shumë njerëz që kanë edhe frikë për shkak të profesionit nëse do i rrezikohet. Në këtë rast ti po tregon shembull suksesi sa i përket inteligjencës artificiale sepse të jep ide edhe më të shumta. Po cilat janë ato profesione që në një farë forme duhet i trëmben ChatGPT-s dhe inteligjencës artificiale e zhvillimit të teknologjisë në tërësi për shkak se po i rrezikon profesionet e tyre? Unë edhe këtu do jepja një shpjegim të vogël për ta kuptuar dhe gjithë personat dhe mos të trëmben, sepse unë edhe kur bëj trajnime me agjencinë time shoh që kanë atë skepticizmin edhe frikën e madhe që do një zvëndsoj ose do i nxjerr nga puna. Profesionet në fakt që kanë të bëjnë me pjesën sociale, me pjesën e emocioneve, siç është marketingu digital, janë profesionet të cilat do zgjasin ose pjesa e konsulentëve. Nuk zvëndsohen dot sepse ato janë që do bëjnë një marrëveshje, do japin informacion mbi një kompani, do bëjnë disa studime të caktuara. Inteligjenca artificiale mund t'i ndihmojë për market research, për content research, por pjesën e negocimit ballë për ballë me njeriu nuk e bën dot inteligjenca artificiale. Pra këto profesione deri tani. Të paktën këto profesione si tash konsulentët, pjesa e mësuesve, mendohet her pas here që mund të zhduket dhe mund të jetë problem, por në të vërtetë, si thash, është pjesa emocionale, pjesa e komunikimit dhe nuk i hesh dot. Ajo që mund të jetë më në rrezik është pjesa e shërbimit të klientit, që është pjesa e mesazheve të automatizuara, që tani pothuajse çdo biznes i ka, domethënë, atë chatbotin e tij që e njeh shumë mirë biznesin dhe është në gjendje t'i kthejë të gjitha përgjigjet pa pasur nevojë për praninë e një personi, pra këto persona mund të jenë pak të rrezikuar. Dhe gjithashtu pjesa e IT-s, personave që merren, se njerëzit mendojnë ata që merren me IT dhe njohin këto programe. Do jenë në zhvillim e sipër. Do jenë në zhvillim e sipër, por në të vërtetë ChatGPT-ja ka treguar që punën që mund bëjnë disa juniors ose specialistë niveli të parë i mbaron shumë shpejt dhe ngelet vetëm për ato që janë në një shkallë më lartë që t'i jap dorën e fundit. Pra, këto mendoj se janë disa nga ato profesionet që duhet kemi kujdes që të përshtaten mirë ose të gjejnë hapësira ndërmjet tregut të tyre. Pra shumë persona që kur vendosin të vazhdojnë shkollën thonë po shikoj nga pjesa e teknologjisë informacionit se mbase do më ndihmoj. Megjithë të zhvillim, mbase duhet ta mendojnë dy herë këtë pjesë. Duhet ta mendojnë, ta shikojnë se si të përshtaten dhe të jenë domethënë me tregun, të ecin në hapat e tregut sepse po evolon me hapa goxha të mëdha. Përpos faktit që the, duhet kemi parasysh hapat, mënyrën si drejtohemi në inteligjencën artificiale. Dua të di gabimet që ne bëjmë në momentin që presim nga inteligjenca artificiale përpos drejtimit të tyre që thjesht i bëjmë pyetje, më pa i treguar pozicionin e punës që do ketë në atë rast. Ja, ti e përmendë vetë dhe the edhe përgjigjen e kësaj pyetje që ne vetëm i shkruajmë edhe nuk është se jemi, domethënë nuk e kemi atë pjesën e kreativës që unë e përdor personalisht, se edhe e kam kuptuar edhe po trajnohem gjatë gjithë kohës për këtë pjesë. Njerëzit vetëm i shkruajnë dhe janë kthyer si vartës, mund ta themi, të kësaj platforme. Mjafton të shkruajmë për çfarë lloj problemi, për çfarë lloj gjëje dhe presin që të marrin rezultate dhe nuk kërkojnë më për tek këtyre rezultateve. Kjo është një formë jo e mirë që ndikon domethënë që të bëhesh i varur ose vetëm të presësh nga ajo dhe mos vendosësh më trurin në punë. Nëse mund të përmend pjesën e gjeneratave, ne jemi Gen Z-a, si dëgjova edhe pak më përpara, pjesa e gjeneratës që po vjen alfa dhe beta, do kenë shumë probleme se do kenë të gjitha gjërat gati dhe nuk do të vënë fare trurin në punë. Do kenë një gjeneratë e re që do çdo gjë të jetë gati. Kam përshtypjen se në këtë rast duhet sërish inteligjenca artificiale të bëjë një farë metode tjetër që t'i ndihmojë ata për të menduar edhe më shumë. Do doja të dija disa këshilla që mund
mund t'i jepi një personi që po mendon t'i futet botës së marketingut, në mënyrë që t'i jetë edhe mbase ndihmuar edhe nga inteligjenca artificiale, po nga gjithë zhvillimi i teknologjisë. Duke parë tregun dhe platformat që po dalin pa fund, një sugjerim ose një këshill që mund t'i jepi edhe specialistëve të marketingut për edhe ata persona që dëshirojnë të aspirojnë për këtë fushë është që të shikojnë me kujdes tulcet që mund përdorin. Edhe nëse më lejon të jap dhe disa tulce që krahasuar me gjithë tregun, ato janë më të mira se ne gjaj kemi provuar në agjensin ton. Për pjesën e ChatGPT-s, gjithë e përdorin dhe është okay, aty mund vazhdojnë që të jenë. Për sa i përket pjesës së content writing, për pjesën e blogjeve, artikujve, email marketing, është Jasper që ne kemi testuar dhe na krijon fushata goxha të mira për sa i përket content writing. Për pjesën e imazheve, i pari që ne e përdorim shumë kompaninë tonë është pjesa e Midjourney, krahasuar me DALL-E. Midjourney është më përpara, ndërsa DALL-E është më e fokusuar te pjesa e animimeve, te pjesa e më filmave vizatimor ose gjërave që janë më fani ose më të përqeshme, ndërsa profesionale qëndron Midjourney. Më profesionale akoma për artistët për sa i përket i këtyre imazheve ose përpunimit të këtyre informacioneve, gjithashtu është Leonardo.ai ose Leonardo.ai themun, që gjithashtu ndihmon të gjithë artistët që kanë projekte të ndryshme artistike, kulturore që do vendosin ato puzzle-et e tyre dhe kjo është shumë e mirë. Ndërsa për sa i përket videove, ne përdorim Runaway që kemi bërë edhe punoj me klientë të huaj që na kanë rezultuar të mira dhe gjithmonë ata kur nuk kanë një postim ose nuk kanë produkte të gatshme, na thonë gjithmonë që a mund t'i bëjmë inteligjencë artificiale dhe ka filluar dhe një ndërgjegjësim nga ana e klientëve dhe i kërkojnë vetë. Gjithashtu është dhe Luma.ai që është më profesionale krahasuar me Runaway që bën video akoma më të mira dhe edhe materiale ose ndoshta platforma që i kemi vetëm si foto si imazh, ato arrin që të kthejnë duke folur. Edhe foton tënde për shembull, nëse ti do më japësh mua një foto tënde, unë jam në gjendje duke përdorur këto programe, ta vendos aty, jap një përshkrim, dua që Adelina të flasi për inteligjencë artificiale ose dua që Adelina të më bëjë dhe kemi gati. A më duket mua por na dhurove një profesion në këtë formë duke na dhënë këshillat për të gjitha mënyrat dhe se si mund të na shërbejë inteligjenca artificiale në këtë rast. Po, fusha është e gjerë, kështu që ty të takon të zgjedhësh. Ka kaq shumë gjëra për të zgjedhur. Do doja të dija, në marketing ka më shumë rëndësi fjalë apo imazhi? Kjo pyetje shumë kështu, do të thënë varet do të thënë nga individi dhe se çfarë synon ai, por çdo të marrim pjesën e brand marketing është e gjithë gjëja se çfarë ti bën. Do të thënë nuk është vetëm ajo fushata ose vetëm diçka ose vetëm ti del flet për një gjë të caktuar, por është mënyra se si ti e trajton veten tënde ose imazhin tënd, që me prezantimin e produkteve deri në pjesën e rrjeteve sociale dhe pjesën e artikujve ose mënyrën se ti del në televizion ose bën pjesën e PR-it. Cili rrjet social shihet si më i suksesshëm në këtë periudhë, cilën preferojnë bizneset? Apo varet edhe nga zhanri i bizneset? Varet nga lloji i bizneset, por TikToku akoma është on the top që mban atë vjen që kureson dhe bizneset kërkojnë që të jenë më aktiv aty. Për shkak të reach-it më të lartë krahasuar me Instagram. Instagrami ka qenë disa vite më përpara, por shikohet një rënje edhe për shkak të ndryshimit të shpeshtë të algoritmeve. Kështu që nëse ke dëshirë që të nisësh një biznes të ish suksesshëm në një kohë të shkurtër, TikToku është i pari që duhet provosh. Dina edhe disa këshilla pak më parë dhe duket sikur na e dhurove këtë profesion në ashtu siç thash, por në të njëjtën kohë dua të di se sa të pranishme janë të gjitha trajnimet mbas apo startup-et që mund të bëhen në vendin tonë që të rinjt apo jo vetëm të mund t'i aksesojnë. Ka disa startupe që edhe unë personalisht i njoj që po punojnë shumë për pjesën e inteligjencës artificiale. Ne edhe te Panajiri që do jemi, sa e kam parë dhe ju që e keni trajtuar disa herë të Future to Tech, janë disa startupe që kanë filluar dhe po punojnë me pjesën e inteligjencës artificiale si me ofrimin e inteligjencës artificiale me anën në gjuhën shqipe, por edhe me disa programe që ndihmojnë përdorues të caktuar të bëjnë ose të jenë në përditshmëri. Por pjesa e si thuaç edukimit, mund them ose trajnimeve, me krenari e them që ne jemi agjencia e vetme që për momentin ofrojmë trajnime për inteligjencën artificiale, mënyrën si të përdorësh këto aplikacione që përmenda më përpara, si ChatGPT, Midjourney për të pasur rezultate dhe për të qenë më të optimizuar. Por ka akoma një skepticizëm nga ana e shqiptarëve, por edhe nga ana e biznesit për të trajnuar stafin e tyre, që në fakt do të jetë një gjë kryesore dhe primare për të ecur me ritmet dhe për të qenë në treg sa më mirë, por është kjo pjesa e skepticizmit dhe frikë që kanë të investojnë ose të merren me këtë gjë. Sa i leverdis mund të themi dhe çfarë i sjell një supermarket në fushën e marketingut, një lloj panajiri siç është Future to Tech për shembull, sepse e kam parë edhe në rrjetet sociale ka pasur një buj shumë të madh dhe interes nga të gjithë ata të interesuarit për teknologjinë, por jo vetëm. Unë vjet kam qenë pjesëmarrëse e këtij panajiri dhe kam parë goxha investitor, biznese që bënin diskutime të ndryshme, kam parë bashkëpunime që janë krijuar nga ajo dhe thash pse jo ta provoj edhe me agjencinë time dhe në
drejtën është një mënyrë shumë e mirë promovimi. Unë me këtë rast do promovoj pjesën e trajnimeve që bëjnë inteligjenca artificiale dhe do ja ofroj atyre bizneseve që do jenë të pranishme, por gjithashtu edhe për pjesën e tash pjesën e edukimit, informimit, pra, networking, që janë shumë rëndësishme. Se çfarë mund të sjellë të re në edhe për bashkëpunime të reja që mund të jenë shumë frutëdhënëse në të ardhmen. Pra janë shumë të nevojshme të gjitha këto panajëre. Po, pjesa e networking, unë kam vënë re ndër vite që marr pjesë në këto evente dhe trajnime dhe asnjë event ose trajnim nuk më ka lënë pa kthyer diçka mbrapsht. Do të thonë në çdo event trajnim kam marr diçka ose kam njohur një person që ose më është kthyer në klient, ose ka ardhur të bëjë pjesë e trajnimeve, ose kemi bërë një bashkëpunim që ka qenë shumë i suksesshëm. Pra ka qenë e vlefshme, po njëkohësisht doja të dija se po e përmendje që ke bërë trajnime të shumta. A janë të kushtueshme trajnimet që mund të ndjek dikush për të zhvilluar nga pjesa e teknologjisë në tërësi? Unë personalisht që duhet të sjell në Shqipëri janë goxhat kushtueshme dhe kjo mund të jetë problemi që un kam pasur në fillim dhe skepticizmi që duhet të futem kësaj rrugë apo jo për shkak se këto trajnime kushtojnë, por ka edhe hapësira dhe kurse si Udemy, Coursera që mund të gjesh disa programe të thjeshta, por në tërësi kushtojnë. Në Shqipëri un jam munduar të sjell çmime të përballueshme si për anën e biznesit, por si edhe për anën e atyre individëve që aspirojnë ose kanë dëshirë të mësojnë për këtë fushë. Nëse flasim afërsisht në shifra, sa mund të kushtojë për shembull një trajnim që mund të bëjë dikush për inteligjencë artificiale? Një trajnim i shkurtër, që edhe unë e kam bërë vetë, që ka mos ka bëj diku tek 4 deri në 6 seanca, më ka shkuar diku tek 300 euro. Që unë e kam bërë vetë tek një kompani jashtë, ndërsa këtu në Shqipëri kam munduar që të qëndroj më poshtë asaj shifre. Unë njëkohësisht se nuk mund të ri pa përfituar nga rasti për të të pyetur për habit që të ka bërë inteligjenca artificiale, para për gjëra që ti mund të kesh kërkuar dhe ja habitur në momentin që ke parë rezultatin, sepse kam përshtypjen se në përditshmëri arrin edhe zbulon krejtësisht gjëra të reja në këtë fushë kaq të madhe. Kam vënë re shumë gjëra si nga ana e biznesit që përdor edhe kur tallem ose dua ta provoj për diçka tjetër. Në tërësi, nëse do e pyesim për pjesën e luftrave, se dua ta ndaj edhe këtë pjesë që edhe njerëzit ta kenë parasysh që të mos bëhen, siç e thash më lart, vartës komplet të inteligjencës artificiale, nuk është aq objektive sa kemi menduar në fillim. Është subjektive dhe mban anë. Po përmendja lufte që po ndodh midis Izraelit edhe kemi vënë re që është mban një anë. Domethënë ai është me atë që është shumica. Nuk është aq objektive dhe qëndron për shembull thjesht për mendim, jo kur e pyesim për shembull si bazë një ekspert. Se, po, jo edhe kur e pyesim të tilla ai mban një lloj qëndrimi ose edhe për pjesën e mashkullit edhe gruas. Edhe aty ka një lloj qëndrimi dhe qëndron më shumë, anon më shumë te pjesa e mashkullit. Duhet ta specifikosh që të lutem këtë gjë ma bëj me zërin e femrës, për shembull edhe ChatGPT-ja tani së fundmi është updateuar dhe është bërë me zërin e femrës, por në fillim ka qenë vetëm të mashkullit dhe duhet bëje një tekst shumë të madh që të merrej një përgjigje me femrën. Këto janë domethënë disa gjëra ose diçka fani që kam përdorur dhe kam testuar të fundit është pjesa e zërit, që them bëje më joshës, bëje më kështu, bëje më ashtu dhe ai direkt ta është edhe fani, komik, po edhe ta habit ndërkohë që sa shpejt ka avancuar. Ose edhe diçka të fundit kur e shkruajmë për profilin, can you roast my Instagram profile with one paragraph? Të jep domethënë fiks ato specifika që ka ajo profili jot ose e bën atë mënyrë sikur është një njerëz që po ta thotë dhe jo një thjesht një robot ose një gjuhë programimi që është një kritik i mirë field. Unë nuk e di sa mundësi do kemi që ta provonim dhe mbasi të bënim ndonjë pyetje, po do doja ta provonim që t'i bënim pyetje në mënyrë që edhe ne ta dim konkretisht vërtet se çfarë përgjigjesh mund të na jap inteligjenca artificiale në një rast apo në një tjetër, sepse kam përshtypjen se të gjithë e kam provuar edhe ne kemi rënë pre e inteligjencës artificiale në aspektin pozitiv për të pyetur ata se si mbase edhe për mendimin për Instagram, nuk kam parë shpesh edhe në fushatat të rrjeteve sociale që janë munduar edhe i kam bërë këto pyetje. Ja, unë po e provoj tani, por nuk është se ka shumë val këtu. Mirëmëngjesi. Ja, nuk është se ka shumë val. Duhet të lëviz me dikë. Po gjithsesi kam për domethënë zakonisht çfarë përgjigjesh të jep? Je përgjigje të sakta, nuk është se domethënë në tërësi, në përgjithësi të jep ato përgjigje që gjenden goxha në Google, në internet ose që përflitet, ndërsa kërkon për pjesën e analitikave ose informacioneve më të sakta, më të detajuara, aty domethënë është që do të kesh kujdes, duhet të rishohesh ato dhe mos i besosh 100% të inteligjencës artificiale. Pra mund të themi që është shoku i momentit sepse nuk ka val. Po, shumë njerëz e përdorin edhe kur kanë bërë një trajnim me një universitet dhe pjesën e pedagogëve që ishin atë ditë. Më së shumti e përdorin si asistent personal dhe pyesin që të skeduloj takimet, të jap informacion dhe këshilla se si mund të menaxhojnë ditën ose punë të caktuara. Pra për ta përmbyllur, për aq kohë sa ne inteligjencën artificiale përdorim ashtu siç duhet, mund ta kemi totalisht kështu në shërbimin ton, kam përshtypjen. Po, gjithmonë, domethënë kur japim ato feedbackun e duhur, kur japim informacionin e duhur, se pastaj ne kemi parë edhe raste në Instagram që përfitojnë ose marrin figura publike, i bëjnë me njerëz të ndryshëm ose i bëjnë të thonë gjëra që s'janë thënë ose ka manipulim me
e gjëra të tjera. Ne preferojmë të shohim anën pozitive, ta përdorim për gjëra pozitive. Po si çdo fushë tjetër ka anën pozitive dhe negative, kështu që edhe inteligjenca artificiale. Një problem që mund ta përmend që është pak pjesa që e ka edhe pjesa e Evropës dhe Ballkanit, është pjesa e rregullimit për pjesën e data privacy, GDPR-it, që është problem dhe akoma nuk ka një sistem rregulluës për këto persona. Nëse zëri një këngëtari merret dhe kamuflohet ose nxirret dhe përdoret për përdorimin të këqija, nuk është se ka një ligj të sankt që të rregullojë këtë gjendje ose të nxjerrë, domethënë se si është e vërteta kërkohet pak shumë kohë, ose ndoshta edhe mund të mos e kuptosh me aq shumë sapo avancon se cili është reale. Domethënë kush është e vërteta. Megjithatë un kam përshtypjen se me këtë lloj zhvillimi që ka teknologjia do duhet patjetër të ketë edhe ligje që e ndihmojnë dhe i mbrojnë të gjithë konsumatorët e inteligjencës artificiale në këtë rast. Duhet është më kryesorja. Unë të falenderoj shumë për të gjitha këshillat, për profesionin e ri që na dhe të gjitha detajet. Mund të them se çfarë është për 2025, që mos ta kemë më rak, sepse po i lexoja dhe janë me interes, shumë interes në 2025 që do ketë edhe do marrë pjesa e Voices. Ne kemi filluar se pavarësisht nuk punoj këtu për momentin, është pjesa e njerëzve në tërsi individëve, por edhe bizneseve që gjatë gjithë kohës përdorin pjesën e Voices. Dhe kjo ndikon edhe te fushatat që kur bën një fushat me SEO, është mirë që mos thuash për marrë rastin këpucët më të mira. Mos përdorësh këtë strategji me fjalët kyçe, por të bësh pyetjen se si njerëzit e pyesin, për shembull, cilat janë këpucët më të mira në këtë sezon. Dhe kjo është e optimizon fushatën dhe të del rezultate më të mira. Pra, çdo gjë, çdo fushatë e ndërlidhur jo vetëm marketingu digital, por edhe me çdo gjë tjetër, duhet të jetë me këto trende ose me këto gjëra që po ecin tani. Dhe e dyta që po vjet re është pjesa e qëndrueshmërisë me inteligjencë artificiale. Qëse kemi parë që po ndërtohen vetëm aplikacione, gjëra që po konsumojnë dhe po ndosin mjedisin deri diku, në 2025 po shikohet një, si thua, prurje me ide të reja për sa i përket startupeve që kanë fokus zhvillimin e qëndrueshëm. Pra 2025 do vimë rrisë të shumta sa duket se. Rrisë shumta dhe në mbrojtje të mjedisit. Patjetër dhe ne jemi shumë të lumtur për këtë pjesë sepse patjetër jemi në merak të vazhdueshëm. Shumë faleminderit për të gjitha këshillat që na dhe ditën e sotme dhe informacionet që jam e sigurt që gjithë secilit prej nesh i kanë vlerë patjetër. Faleminderit juve për ftesën.